Moti i keq që përfshiu gjirin e Durrësit mbrëmjen e djeshme ka shkaktuar probleme. Si pasoje erës së fortë, trageti i linjës së Anconës CF Claudia pësoi incident. Tragetit ju kuputën cimat lidhse dhe u përplas me mjetet e tjera lundruese që ndodheshin të ankuruara në kalat. Kapiteneria e portit të Durrësit ka dalë me një njoftim zyrtar në lidhje me incidentin. Sot në orën 18:21 minuta, në portin e Durrësit ka ndodhur një incident. Si rezultat i erës së fortë, trageti AF Claudia ka këputur cimën e djathtë dhe ka prekur bankinën nga ana e ish-portit të peshkimit. Menjëherë kanë hyrë në veprim dy rimorkiatorë, të cilët kanë shmangur përplasjet dhe trageti është lidhur përsëri. Theksojmë se trageti nuk ka pasur të imbarkuar pasagjerë dhe automjete në çastin e incidentit. Pas lidhjes dhe mbajtjes me dy rimorkiator, ka filluar puna për imbarkimin e mjeteve në traget. Njoftojmë se në këto çaste trageti ka dalë nga porti dhe është nisur në Ancona. Gjithashtu, të gjithë pasagjerët do të udhëtojnë sonte me linjat Durrës-Bari dhe Bari-Durrës. Me tragetet do të vazhdojnë normalisht në linjat sipas orareve të përcaktuara, sqaroi kapiteneria. Si pasojë e erës së fortë, dy tragetet e linjës Durrës-Bari u nisën me disa orë vonesë, ndërkohë vijojnë normalisht aktivitetet e tjera detare.